Kuj je shot? Ej, hala, hala, sad je kušao, kuj je uzun? Nis jel na Kosova Gaming TV, unijem Gafi, jom tu baš me Andi. Jedna kundo šugite da je kane. Uf. One još daš, jedna tvorčum. A, skaka dalje tu. Ajde. Skaš govati ovu. Stivne. Hvala. Hele, mi kišit bo... Ma spadal pi boza, sa? Stavljim. A ne se spadal. Ah, tu kena, ja nena. Tako prišti, jer žegi. Ej, me sem... Centron? Me maus, bre. Me maus, dušim pe druge, po maje ka tuk firma, man ron. No, kak tu me centron, se spališ Battlefield? Nime? Jo, te skak tu, češ tu ik izumim. Au? Nese, okej, kjo... Išljum pak, pa nese. Žegi, čar tu pak. Ka će don? Skak freestyle, me njer potmužim, bla. Kada će je lom došao ćeš? A sad s freestime, gdje to baj? Jojamo se, čit freestime, skiš kaj čisliš? Da se pomogaš me gdje vreći? Čere, ni ljoj me bome na fituju neve, one ko mi učiti uve šatkenice. Šuki, kada će je lom? Jo, bez zamak ta. Kada ima sam ti pokona? Asni rusu kene me na fitu. One taš. Sama lida, kem se maš to vla. Skava ne ovo vazu, se mu vazu. Pom sot, kada ime šukim. Iš, obošti. Koko. Čite baj mopin ću... Ali zao, tu paska na lep, šuki. Čite change map, baj map, mozdit pi mozdu. A nik šitu... A? E, a skod imam map malo? Kava tam čekio derbi, njom... A derbi, a, okej. A de? Ajde, ajde, eskaka. Ja, čuki me napi tu. Cili, mjte vjetan. Jo, so me mjte vjetan po problemi so aj map kjo. Čite be maj map, baj čita aj map. Ora, ali me kine u bur. Androvo, man, prvom. Čudav, mjeta si tu oti keni. Jo, ljudi. Androvo, ne? Nije čitaj kena. A ne ove kape, šuki. Ha? Džuj, kape, bravo, šuki. Ajde be ti kad dolje se s... Ovo što paketa... Pomutojn muje se, i ok, ta me nafit u neve, kur. Čera, šuki, a naš majta najdjel, pa djeti. Čera, o, sjum su će tu, sjum su me kad sen, će u kryu. Te, zera. Stalije, važdan četra. Pa po meni je važdan kja. Taš nam dronk tu. O, ali kja. Se ovo mi ne jara skladive, mislim bi pao zašta. Naaa, taš. Tu on zena, ej, mis haro. Ej, terorista vam, fal. Polica, kim policaš? Taš na terora, ej. Ajde. Se kena mecin mi ja gradit pak mecin. Kap štu čeke. Kani jek panjo? Kap štu on, skapal šum džak. To je u štriju, ne popitaj mu čup. Fala, nek ne paš, familija. Ča to opet nije da ti kemi, kani? Piči. Či te baj map. Pa nije bez ja i map, jok još ukriš kapo ta sijet šum. Snajpi po dume mor, ne. Aaaa, snajpin. Če, pokna ćeš se kujte. Šuk, rendu arm, x-at mjetem. Ko dat, be? Če re, kani, ćeš kod upo. Kavec! O, ik, bela sa kljaš. Rekan, be. Po se ja pun vjen qik i kjetri pik dika. A kim vit njonin? Kani përhet paro të lice së gosho. A kim vit njonin? Po pe. Po të njoj një pas. Ne, se mi vit i kjetri. O, vështë një dydit ko amni muhe. Dydit? Masa kroj. Që edhe une njo po. E hukon të stafja. E hangra qiki. Jo dole, kani mëzdil. Pëshefu paketa. O, kani. Mare pe haki. Kani. A i thash, Lena një vesh njët. Shumë jënë didit. Andi. A pëshesh ka o kjo ma paket, a pëshesh? Që dyar që i mikë shkit. Samiro. Që dyar po mikë. Që ta shukë ma paket që? A shumë është të keqë ma paket, tepër. Në lidhë koka, a mu di shka, që ta po ubin? Jo, së problem që po ubin që po fitojmë. E lidhë të ma pa shumë. Paketa po pëngojnë, se sarë po imshoj, paket, qa qërë po tuta që po mytë gujtjetëri. Uot, në mas. Pa se dhe njërë. Andi që shukore e fjalla, hupsi, që të mon ka fjalla, po. Po. Që ishë po menon me këtë, po nëse dika, po nejtë. Po, nejtë që ajo, ju do t'juve, që kjo fjalla. Jo, be. A i gjatë. Ju po hupni edhe non stop fjall keni. Hajde, mytë. Jo, kani, s'ki drejt me dollë. Kam drejt? Dil. Kus po thot? Dil, diq më stanin. Kus po thot që kam drejt?
Drejtate autorve. Ma pi ma sa hraj, mare. Ne s'po muj. E, kshu, evo. Kta ima, kta ima. Prete se asnije, a ima. Ska shoqka, pi gjuhi mita t'i gjithë s'po mitan. Ka, ka shansë, m'sve u pa. O, qita ka duhet. Qita. Ma su gut, ka dole e fitoj. Vone direkt change level atë, që kia ty? Change map. Pa, vesh te marrë mapën. Shkam qiti mërë mu polic. Pa, bo, bo. Me gafë si i bo. Mite vetëm që ti. Që a pët polic po më qatë? Në është dhe unë e teror ti polic. O, se kina serveri. Që e kani? Ka vetë, stil! Ka vetë, vetë je, ka vetë, se? Hajtë ju dytu në vetë po dali. O pak, a i vëgjë? Dilderor. Ja dhe nuk është mapa me që të armë. IMAP, vesh me... Kujo sobe IMAP, qite ti? A vesh, a me si vesh IMAP? Qite, shka të dojnë, më konë që ato qite. Ok. Tash unë e om vet, apo? A jo, unë e me kani. Kani dilderor bre, kani? Ma, qiti be, që ki, kusha? Unë e om qaj, dil, kani, dil. Ti i vëmë, ku me dojnë? Terror, më preke edhe dilderor. Më preke edhe terror, dil. Qashtu. Ka pet polis, kani. Qashtu, dil be? Ri qashtu, tri hiq më zdil. Ajde sa ndron mopën. A, jo, mirë. O, shkoj tastatura, ja. Kanush. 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 O, s'ka shans me miqiket, s'ka shans. E thejo ma uzi. Mo më se thejo, mo. E, sa ma uzi t'i kom këthi une, që shkoj. Sa gjumën për t'abaj, o bur. Sa ma uzi t'i kom këthi, që, më këtë përshë? A, ko tjetër, ko tjetëri? A, s'ka tjetër, s'ka. Qe, a, ka ndekër? Okej, shok, qeku po vazhdojmë, unë e kani, qa s'ko ma vetë? Shuki edhe dedi, s'ka me dojt bimo pës, ha? Ka bëj, a t'ja bëj e një alas? Qysh dush? Po bënja, bënja. Bënja se kani. Bënja se me hecke vetë më shkoj. Hajrë. Okej, në rajgull të shina. Shuki, bënja edhe njerë, edhe njerë. Ush, kështë qike. Ku poj prapë, ka shuki, ku jebet zotin. Hajde, vazhdojmë, hajde. Në mos më hajde shkuj këtu, a dite. Kani, mytë ma kani. E, s'ka drejt për dalë, a? Kuku, dedi. Kani! Bravo, kani! Bravo, kani, mu ki forcu pak, a? Shuki, po se muj, një avë ditë bitë që jem ki më konë anti. Wow! Shka këtë më konë? A, kjo se muj, nuk ka më konë e joj. Bitë. E ka marrë, më konë këtë. Bëzbox të challenge-a. Po. A bon... Nga full kure mytësh, a bon nga full shme qitat shurluset? Gafi! Por na? Këshur me mujtën, a? Mund sesht. Po, po, pa. Se nga shtim me Shukin. Dhe vëdhen Shuki ka mukon bici jot, a? Po! Aro, pikon be kani shka fitoj shti. Ej, Shuki pas kam i këtë i bollin atë për mëllat. Ta kisha dit shurlusën që shme qit, ju kishu... Por, nuk ka shurluset këtë se kjo M4A. Kuku. Këtë s'ka? Shurluset s'ka, a bostë. Vësh, dhe gavre. Ma ka dalje pak anti. Dale dora shet. Pa të në zemje të duhet. Kadim, shefu! Ola, i ka. Pa të shok. A dish kur ushtushim të ramiz i marë si kolla nga fur? Vala, arsi orenja e po. Arsi orenja. Ku? Ty, Miki! Gafti, a ki deka? Jo, gjaldem. Shumë barës, po të dok është me pas ti. Terrorë dhe tash e kam për parësi këtu. Po dhe, terrorë, kretë barë. Shë më kisht një pjekë në bosë. Ka të më kërë. Për mi patita e ki. Një arë si kolë më kërë. Një përcen më kërë. Kolë i shumë po më nërë. Kuku! Qërë e mërë e s'po mërë e. Bra. Ka pijen që ka. Bra. S'po mërë, s'po mërë. Shuki ka marrë ato, ha? Jo. Jo, s'marru në evo për dishti. Shë e marrë vë. E po tash... Oh, kule shumë... Ale, ma shakë punë e gote, ola? One hit, two kill. I won. Sa sejna dhe? I find you and I will kill you. Sa sejna? Alo, sa? Zdi, 3-3 kule. 3-3. Ku e shoki? Shoku vëllaj. E, që i kua nga? Ma galim pëse një asë vakin. Oh, kule, a disa të mund...
Shove që te atë kryo ati. Që shumë shti me talpi bazës ej. Te edhe. Opa! Aaaa, shumë të kryo. I kesko ka vëllimi. Dujeni ka dole. Unë e kishe të kryo. A du shtaj. Bravo, bravo. Palimi dhe mëjt jej. Që me këti replay anë është. Ata pas kam në dhe kurë të ta. As keni ju posht asë i arma? Apo po? Jo. Myt ma kani! Ku jeti? Qa ty e ki kani, për bol! Myte! Myte e thivi! Pas ka Mitsuki! Një energjie në kaj, njo! Shala, ishala tes shuk! Bravo kani, bravo! E ta krym qëto? Hajde! Uuu, sa kesh bërë të nere! Kani qite koke në njerë që aty kuke! Kani, kani, ka dole, kik morë mësjet të... O ka dole me nua, se vesë shuk i kam i këtë. Se ma shpelloj që ashtu ma se le. O shok. Qysh ki mukon, qysh ki mukon bici e... Qysh ki mukon bici e... Unë e qyte kryt? Unë e tali pa kryt zemës, tali pa... Dyri e ti, këntu më hongër. Na t'hojmë. Edhe t'hojmë. Uff! Gafi sajki? Qaq? Hajte pashtë s'po pol. Ka një shka ato po këshë e njerë që shpë lutë. Pas ke marrë vë pa. Shumë pas të pjekën e keqë e botë, zi. Snipe i keqë o vëllo. E një këtë këmë i keqë. Këmë ka qite. As mujtë ala ma lalë këmë qita. Ma kam që mundu gjeri. Ade. As që rupis po një monej. Digal jam. Baran zjeni të dyt. Shumë letë, kështu pot më të ka. Vala po. O, mapi shkurta be. O, shumë shpitë pot më të ka. Uff. O, i bëllë, të lalë. Aaaa, pa, pësa palidhem ki marej. Kështu palidhe? Ajo strategia jem, no. Kani be. Kështu ma shuki me navit një, bëllë i nadi vala të marë. E s'kani të fitoj mërë, më zdi pa lidhe kani. Doja fundit. O! E fundit o valla. E hege. Njo e kom energjin. Në gje mirë. Po më zdi halë qëtë. Ka eliminu, da? Ska dërë, njo, kur e kom, shka kemi bo. Ate kani edhe dy loj edhe fitoj mërën. Po kështë e valla, sa një si loj e zmiti. Ska hëpë për. Gaf, më vjen kja që atë dy vjeti kam dërë. O! Se prita në atë kej. Winner. Tash na terora, tash që shkini me të terora. A dako dhe shuma? Nëse tash gafë me dy vetë për shtje. Hajde terora. Valla po kani, unë e vetë. Valla po. Hajde rësalt game. Së poshë një kur tonë. Rësalt game. Hajde. Tash e kena shumë balet në mytë. Pa, sa që i të të boj. Tash e kena staj për të këtu poshtë. Shonski. Na snipin. Shka, shonski. Mora, ajtet ka një sensu është ka një. Së mduhet mu snipin. I që ta meci kanë në vëzë u zbu. E pas mu u da njëri. Ta t'i lojmë me dzera ajo. Me dzera? Me dzera t'i lojmë. Me dzera në se e shini t'ash këtë lojmë. O... A me dzera tha a me shka? Me dzera tha Allah. A mdogët a me dzera tha? Ishko i goja keq, po nisa, ka bu e... Ishko i goja shtram, bala, se jo keq. Po se ta, adi? Ka minua. Kani, bravo, kani. Poshte ki ka vecin, poshte ki. Kadale, kani. 70 ka kani. Kadale. Mësi kalzot, mësi kalzot, shkatot. Se mësi kalzot, shako lidhe gjakash. Kata të shtale, ka bu. Skalzot. Se jena mini party. Oj, da, se ka. Ka, kani, kani. Ju që t'lu e keni mbarve, po s'po mënon e lëma i sena? A e sigur, po që ngoja shtanë, po? Ja. Ej, po ka vonë, mërë shukti, se që t'herë po ka vonë, sta fali, më tre. Than, kanë thonë pleqë njerëzit nga bime kësot. No, dhe t'a kom heke. Jo, më than. Bra. Ranë është e. Ulla e vetë bërë. Pre, pre! Pani, shumë t'lote ka qaj, bra. Edhe shuki nalë të shuki, nalë, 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 te, nalë qaj. Mos ndro me njero këfiri, no kani. Mos gjuj Rafal, kani plume, ka 2 pluma. Që me njero këfiri po ndro me.
Ka ne pjum, ka ty. Qashtu, qashtu. Pjaci, Shuki, pjaci. Bravo, Kani! Qashtu. Nuk jem të bëjt. Qajo, Kani. Mite, mite shumë. Dhe në qa? Qajo, kryo. Të me shumë se sëmë të në dora, vëj. Dhe i sëmë, dhe i sëmë. Po si trupë për më shumë. Hajde. Kjo si për në lomë, për shumë në kështë. Kjo për qepa. A dhe? Kani? A, je mirë tash, ama si po fitojsh. Jo. E që është, si pishojnë kapsulësi. Kështë kështë marodhë, po ashtë nonë. Kështë po kove të lelojër. Koko. Po i kjesë shumë kiko ka be. Së më ka mu si hesë. Uff, që më ke marrë. Uff, që është ku marrë. Hajde. 4-4, aja, krimi, krimi. O, më zdil. Grafik. I që marrë ma. Këm të mujtë unë e më më ditë, valla. Ole, e bërë. I just want to say... Ekipien, ekipien. A ko në zolë? Ku je Shuki? Qëtë ma krypë që ko? Shuki, mëse e ke qëllë? Njo, e ko me në gjinë. Qa? Njo. Mësë më thuj njo që ki. Hetë qëtë pi paketës ku mare. Qa vëdush. Let's go. Ka për qatë plumë. Ajde fitojnë në lojnë ma shpetë. Ko tjetëri? Ah, tjetëri. Tjetëri, ko tjetëri? Tja këtë shkanë tjetëri. Jasë të lojnë. Le. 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 Le, Kani! Qajo, Kani, a përshë që shdo të mërë atë qatë? Adë një rëndë. Ajde ma shpetë kryë. Atër 7 u kryë edhe një rëndë. Ko kryë, pak tu. Digëll ku me të marrë. Qitë ma kryt. Këvallë, këvallë mura. Ok, shok, ma nërëve se ka pëlqy. Mos harëve në bollak, share, comment, subscribe edhe shivin e video në rrasë shumë shpejt. Kaloni mirë, po që kemi.